Къде ли бобше? Цирили лонго на мачите. Пет мър бабоша беше за лъжи. А и строй не ерхто гръпат по кара локот. А, бър, бобен хор. Ой, къде ли бобше и той са, що и гръпен мозък. Къде ли? Къде ли? Ой! Бабош! Это сойки на асфальтен, бре? Да не, 54 километра, вот. Шкай, шкай, я влядь. Шкай, я мамино кило. Aferim bitlisi, aferim bitlisi, kuj je, vlad? Če, bre? Pa čo, čo fut? Aferim žužije? Mir. Te shpija žužine? Po, bro. Ma ti s'kom po, hej. Shtu ma s'pun, bre, mas. Pa të rrshik da i keni shti, aferim. Po, je keni aferim. Po, a? Pashtërëm, nej, pashtërëm, nej, shpashtërëm. Pashtërë ma leve, që në është ta ma vojnë, diska. Po, a drujet, a i buat, aferim? Ja, drujt, po. E u halal, gof, mu ma që televizare, vlad, vish një tri u. Mu ma. Aferim, bre. Ti e kun. Ko që atjo li mirë, po ja keni ishë me mualit, edhe ti, aferim. Që omë një faro pjeli, vit, të notën par për omë, aferim. Ah, po. Qa, ha? Po, a dhe që peqës oj ditë, mi kanol pullet, vot mos, po ma pojnë asë nivo. Kan me të vlatë unë të robnija unë të aferim. Ja, me kanë djerë gjumën. Tja, s'po ki ku vrë, aty, ha? Si ku më grau. Qa, si ke gro, kur ta futë, si gosë në sytë, kalëzoj e ke gro, pa e ko këtheu? Këtheu? Gjili pëte e keqë, pisë, si kom kjo. Se mu, ta shua të surat poshtër. He? Mi, mu, bërë më smi merë se kam jalo aty një. Kur ta lidhi shup lak, e be, po të bëj qyra dvish, të marri ma nga të bojnë, gjili pëte e. Më smi merë, e mu vëtë që mi ke nëllë. Këtëu! E ki do ti ima këtu, kërë e punë. Bire televizorin, ma thë televizorin, ta thë kërë vetë. Ja, perë, pesë. Kam dit, më djallë të mirë. Më së kështë, e zgraje. E zgraje se të 3 km kanë me dhe i në asfalt. Së pafti jure ka bokra, ka në asfalt. Urna, urna. Pa, rjush, profesori. Kësi jaja. Hëllë fërë. Pa, rjush. Hëllë mo. Pa ui, mëri, fërë, kështë e një ma qëto, u e zë shirë, jarë jo. Mirë, mama. A ka të zëtë farosh, kështë ishtë ma që më fali. A një mirë, a fali o ande që shirë. Farosh që shirë, vla. Misen se prita që bjosha. A ku e i taj shë që na i ke nuk të gjoj, ma. Je mëri, kështë po që shirë jala i ke. Mirë, je. A jera atë unë këtë ma ullë dreja, farosh. Po, e shita shpine, e dha këtë në qytet. Mirë, vërë. E kom hapë që të sërvesit të tri. Mirë shumë, vërë, është pa vlasht një një vëqkëruin. Ja, vlasin me telefon që të apërin, a? Pa një mërë të ashtë dhe tjetësh. Po, nonën, nonën që u shekija, vërë. Bona, pejpen, mirë, a? Pejpe, bona, të shushkje mërë, vërë. Mirë, mirë. Të shi, jak jashtë ti, jak e po, që si... Jek, të tash banes të shi paks. Pa i vlenë, za dërë unë, ma holla mirë. Këtë doshtë, zote, mirë pa ty, pa këtë fatë, fatër, është po mirë. Pa, pu ka mashallah kriti shkollën e mesme. Qësorri. Që shena një mirë, pa gjërat e dhe shpia shëmë. Mirë. A, da me registru në fakultet? E, ka me registru në uk. Në uk? Në uk. Mashallah. Pela me amën të lohit e masket vjetë, pa të kandidoj për kryetare opqine. A, në shollat president po. Step by step. Po, hërë është presti, unë punë të mira, vinë në kataltare. Po, qka më i mirë një musë? Ti më nëshme da një mu të kalëzën kësë kulli, jam kalëzë e fuajke. Mi mama, kërë po vina me flejt, ka ura 12 natës, si të vina me flejt, televizorin në shëvët, në ora 2:30 natës vetë në shëvët. Në 4 sabajt, në besë, kanë dëllë në shëvët vetë. Ju e në flejta? Po, po, në flejtën, kë vetë zdi qëre, a del dikusha nuk e di, veç vetë në shëvët. Ba, të qësh, jo...
Kur blini me flajt televizori e lezë, nalët rima, natën, kur blini rima lezë televizori, që ajo është? Ja, nuk e vërtet se ndash me dinë kur venshojnë a filmi me Bruslin. Apo, misën se të duha me... Apo, më zesë. Kur venshojnë a filmi me Bruslin, a jetë ngu. Po, po. Edhe Bruslin po marrëjen. Kosh? Duke di unë e kërveç Bruslin, kërë një jetë vesë kanë mujtë me rejë. Që s'ka mund në kini është të rejët filmet? A, pa ka ndohet filmat e rio, fuk, me Bruslin të ashtë një teknologjia e vrasin Bruslin. Jo, jo, nuk e përteja se Bruslinja, kërë nuk e vrasin Bruslinja veç karate. Edhe po ma rejë, po ma qëkëshin, po ma qëpërdin Bruslinja në dy gojtë po konsit mija. Kur njetë se kanë rejë Bruslin? Ka dhe edhe qysh po Bruslinjat, kërujat e shkurë të vezes në tërpët Bruslinja, farur. Qysh? Pjës, Bruslinja po kënan. Ku? Qysh ku, tuk nuk karate po ullet dy gojtë po kanë dhe po kënan, të televizor po ku? Po, nështë ta u boni par përzimje programeve se nështë ta keni se Kaploviku, ta është ti mund ishë mindo dy pjesë me një ekran, një film edhe një gjallje me shku. Farë, po të pëshu e rri në teknologjia që kështë zhik, po ec me reqile këshyre, se qështë sahët e kemë bu dhe e kemë përgu, po. Në ditë është gjeranis, në të rrëdhëm, e kështë dhe reshë më barem që këtë këdhemi të ndëmë programi në mëngjezit, falësh profesorë. Se në në nuk ka mundësi me regullu këto, mas po që në mira me një teknologi. Mas po po federata, ha? Po veç njësër, se s'kom ku. Ja njësër pasë, falë! Ato është punderia... Falë! Po, apë përbini kaj kofë që të se ato është punderia e ty në televizionat 3. Po preshtë të shka e lupë. Hajde, falë! Mirë se keni orë, veç kujdes me se me qatëm se... Ku a farur që a paske për me këru e hunë këto, po që këna që ka vili vili atë shyrrat me një valdi po. Gjigliem, gjigliem. A po mundësi më të regullë një që shte përgrimi i shëzërin? Bruslin po ma rejë, po ma qëqëqin, edhe Bruslinja po konë. Me që këqeni në apësën i këtë manë? Po që këqeni për më sëllera të lajide. Po... O, po të këna qëka, fa hërru është po këna... Ue... Qa bunë, fa hërru? Ko nëm? Ja, se që rëvullot për një... problem pak teknik. Ue... Qe bunë, fa hërru është të në këti televizore, fa hërru është? 3 hektere të oki kom qitë për këti televizore, o, fa hërru është? Qërë më në babosh që refryti televizorën? Qa i bunë, më në fa hërru është? Pasha familës ke që është të televizore ke i hull, kekse. Qysh e frime, o farush, dull, më më qysh më refryve që e bonë të? Qaj bonë, o farush! Ha? Fol, farush! Po, misi... Qysh pa, televizore ke i hull, keks! Qysh, farush, qaj marume, farush! Qysh e frime, për e kështë? Qysh e frime, farush! Qa vartë e gullu me qysh e frime? Pa shalt mi... Sa është mërë këtë televizore? Pa shfartë gullu, që mërë këtë? Që, që, ku e ka fru të televizore? Qysh, a, dhe Magjistore! Jo, valla, kjo e! Televizore, kej hov, kekësi! Ashtë i mishterisë! Gëm, babash! Kujaj televizore do në filmatës, mos për në mëma se zemë! Kushe ti kushe? Ajo, nama që të rrëtë? Poderon, ti! Nama se që me të uja e mëla imë mënë e azotit, ma ka morë bëja ka një vëni qenë ka tonit e ojë qenë im ka ikë me që të rrëtë! Po që? Nama se ta këdhej, farosh! Ajo të lukë në për... E, farosh, burja, paske po hojnë në gjellash, Farosh, i me zotit, po fedër ujtë. Hajde, Farosh, po më tjera. Fuk! Ja fim zotit qofën. Ja fim zotit qofën. O! Ja, bje për jetër e për. Hajde pëtët. Hajde pëtët, akoti kësh më të fërët. Qëre? Jo, thej kryt, babosh, ku kënau që ma thej. Kështash, që po buat, që briti? I reje këta edhe i tha, thë në ketë ma hollën, edhe apëm dhe një ferë edhe një herë. Babosh. U e blenë. Kjo televizore keksi shumë i madhveq, a besën sytë po më dhame se nga shumë. Bjeskop, e të kamaru e boba këtu bjeskop. Po, e blenë. Sët e maske më kënojt, qaj keks, qaj...